Mirë, jemi rikthyer në studio. Më është bashkuar deputeti i Partisë Demokratike Tomor Alizoti për të analizuar gjithçka ndodhi sot në selin e Partisë Demokratike, por edhe për të marrë një koment dhe një mendim në fakt se çfarë do ndodhë me të nesërmen në Partisë Demokratike. Zoti Alizoti, të falenderoj që pranuat ftesën ABC për të folur mbi gjithçka ndodh në selin e Partisë Demokratike. Ju jeni deputet, keni shumë vite kontribute në Partinë Demokratike, megjithatë që kur filloi le të themi përçarja midis Lulzim Bashës dhe Sali Berishës, që solli edhe një përçarje të gjithë demokratëve, ju nuk u pozicionuat as me Bashën, as me Berishën, por keni qenë gjithmonë me Partinë Demokratike. Sot nuk ishit as jashtë godinës dhe as brenda godinës. Pra e keni parë nëpërmjet ekranit. Përpara se të nisim një analizë më logjike dhe më politike të gjithë situatës, unë do doja të merrja një ndjesi tënde, teksa e shikonit sot godinën e Partisë Demokratike të partisë suaj. Çfarë përjetonit? Shko, kjo nuk është për të bërë një shpjegim romantik, ju faleminderit për pyetjen. Partia Demokratike sot është në një krizë të tmerrshme morale, sepse politika brenda vetes përmbart moralin. Është çdo demokrat që i ka parë të skem sot, dhe arsye që unë dola të flasë është që unë pas 30 vjetës shikoj policinë në Partinë Demokratike. Në Partinë Demokratike nuk ka pasur policinë në 97, nuk ka pasur policinë në 98, nuk ka pasur policinë asnjë lloj kohe. Dakor që policia nuk... Ra Paisja, jemi okej, okay, dëgjohet? Regje duhet në e konfirmoj nëse ka patur... Se nga që një... jemi në fazë dhe protesta, që s'ka bjetë. Dëgjohet, okej. Policia, me të vërtet, është një institucion shtetëror. Po ne nuk jemi në Suedi. Ne nuk jemi as në Anglia, as në Gjermani. Ne jemi në Shqipëri. Dhe vetë partia jonë ka thënë që kjo është policia krimit. Për ne si demokrat, për mua si demokrat, prezenca e policisë në një godin partijake, në një parti të djatht, do thotë që partia ka vdekur politikisht. Në moment që një parti hynë policia, hynë forcët e ndërhyjes shpejta, por rënea, nuk e di këto forcët elitare, atëherë këtu ka mbaruar politika. Atëherë për çfarë duhet kryetarit aktual, vula dhe godina, për çfarë duhen këto? Për çfarë duhet betejë më? Dhe në Partinë Demokratike ka një trashëgimi në të gjithë politikën shqiptare, që është enveriste. Kryetari është partia. Partia është kryetari, partia është enveri, enveri është partia. Dhe do të thotë që kryetari është pronari i partisë, nuk është menaxhuesi i partisë. Një parti politike nuk mund të izolohet. Partia është pjesë e gjithë antarëve të vetë. Dhe partia ka këtë koncept që njerëzit që mendojnë ose kanë të njëjtin mendim mblidhen në një vend që e quajnë parti dhe ndajnë mendimet e tyre. Në atë parti ka njerëz që nuk janë dakord me mendimet, ka kundërshtar, ka jo kundërshtar, por nuk duhet izolohet partia. Që kjo izolim nuk është se nisi sot me prezencën e policisë. Refuzimi ose pengesa për të futur antarët në godinë ka nisur më herët. Se unë kam zgjedhur këtë, pa i dhënë vetes atribute, unë e kam parashikuar këtë situatë, prandaj kam zgjedhur këtë pozicion. Sepse e di që lufta brenda llojit dhe lufta në këtë rast është luftë për të marrë partinë, është luftë për pushtet brenda partisë, është luftë për ndërmarrje, nuk është luftë për koncepte ideologjike. Pra është luftë unë, partia dhe enveri. Pa kush do jetë kryetari i partisë, kush është pronari i partisë? Kjo është lufta sot në PD. Në PD nuk ka luftë ideologjike. Në PD nuk ka alternativë, në PD nuk ka institucion. Në PD ka kush do marrë PD-n. Dhe ai që është sot në PD, të godina, nuk mund të përdori gaz ndaj varësve të vet. Ata janë votues demokrat. Qofshin në atë moment të rebeluar. Kjo do zgjidhje politike. Izolimi se ka bërë Ramizalia. As Ramizalia, që vinë nga një forcë terroriste që ishte Partia Punës, nuk o izolua. As Shkolla e Bashkuar që e kemi diku këtu afër, nuk o izolua. Kështu do kjo parti e djathtë sot është shëmtuar. Aty kanë qenë pamje mesjetare. Aty mungonte edhe zifti. Pra unë po them çfarë po ndjej. Dhe kam ardhur këtu bashkë me demokratët, t'ju them ajo që ndjej unë. Dhe do them pa asnjë lloj barriere, çfarë ndjej unë si demokrat që kam votuar për herë të parë, çfarë kam parë sot në atë parti. Ky është një akt i shëmtuar. Kush gaboi? Nuk ky fare, këtu është e gjitha gabim. Pse është e gjitha gabim? Po nga diçka nisi që soli pamjen e sotme. Ja u them unë këtë gjë. Në rast të parë, kjo lloj situate është një situatë që ka qenë tërkohës. Pra, kjo parti, e cila nuk ka prodhuar asnjë lloj mendimi, s'ka prodhuar asnjë lloj koncepti, do vite vetvetiu në këtë krizë. Dhe zotria që është aktuale në parti nuk ka fituar asnjë garë.
PD-ja ka një të thënie sipër që ne jemi ardhmë. Ku është ardhmja PD? Ku ka të ardhmë PD-ja? Me këtë lloj figura politike që ka të ardhmë PD-ja? Jo, s'ka të ardhmë PD-ja. PD-ja sot është në trishtimin më të madh të saj politik. PD-ja ose çdo parti politike lufton për opinionin publik. Sot opinioni publik që ka parë këto pamje brenda një partie politike, të cilat nuk kanë ndodhur për 30 vjet në tranzicionin e tmerrshëm shqiptar, është shokuar. Të paktën, kush e kanë parë unë? Kush e kanë parë njerëzit që më ka shkruar mua? Dhe këtu po të tjerë personë që janë pjesë e grupit parlamentar të Partisë Demokratike, meqense nuk flasin për personat që e shohin që kanë të njëjtin këndvështrim si jo, nuk e di që këndvështrimi kanë, kush ka këndvështrim duhet ta thotë. Megjithatë, nga kolegët e juaj që ju mund të keni biseduar, ka të tjerë që e shohin kështu si ju momenti, situatën në Partinë Demokratike? Mund të ketë, unë mund të kem folur, shikoj, politika nuk është apo janë të gjithë të pozicionuar? Jo, nuk besoj që janë të gjithë pozicionuar. Politika nuk është akt tavolinash. Politika është akt publik. Unë kam duruar kaq kohë, pra e kam ruetur edhe për shkak të situatës, po kjo e sot mja, duhet të bëjë çdo deputet, çdo demokrat të thotë të vërtetën. Një njeri që pretendon që është kryetar partie, nuk mund t'ju hedhi gaz njerëzve të vetë, qoftë dhe të rebeluar ata. Ta mbaroj, Partia Demokratike nuk ka nevojë të ruhet. Le të hyjnë gjithë Partitë Demokratike. Nuk duhet të vinte në këtë gjë. Unë kam folur në kryesi që ne duhet të diskutojmë se këtu ka krizë, dhe kriza në gjithë botën zgjidhet në tavolinë, zgjidhet me negociata. Nuk zgjidhet kriza do rjonë dhe vdiqa. Pashtu, një nga themelusit, ose të kësaj krize përgjigjës, është Zoti Berisha. Sepse ai ka mbajtur tërë kohës këtë individ sot i cili po do me zorë të rritë në kryet PD-s. Këtu janë të dy bashkëfajtorë. Këtu nuk dalin dot të dy nga faji i tyre, se të dy po luftojnë për pushtetin e tyre. Ky është këndvështrimi im. E shikoni Partinë Demokratike ose nëse kjo, ta përdor si temë të degraduar. Mbas po flas pak me emocion sepse jam emocionuar vërtet. Kjo është ndjesia ime. Unë po ju flas me ndjesi juve dhe demokratëve. Këtu po luftojnë dy individ dhe po përdorin të gjithë demokratët për interesat e tyre. Dhe sot ata licensuan dhe zyrtarizuan Edi Ramën e bën një Putin të ri. Edi Ramën. Edi Rama sot është në këtë gjendje që është Partia Demokratike. Është etabluar, është betonizuar si Putini i ri i Shqipërisë. Dhe në këtë situatë që është PD-ja, dhe po të shikoni dy deklaratat që i ndoqa para se sa po mbaruan, deklaratat e Bashës dhe Berishës. Asnjë nuk lçon pe. Pra çdo të thotë që partia tash do hy në një regres më të thellë, ku të dy do luftojnë për të marrë sa më shumë demokrat dhe opozita në vetvete humb rolin e opozitës. Opozita nuk është më opozitë. Opozita është për opozitë ndaj vetës dhe e gjithë tema publika sot që janë emigrimi i rive, papunësia e shqiptarëve, demokratët që janë rrugëve. Shqipëria në një krizë të tmerrshme ekonomike, në një krizë të madhe mafioze, nuk janë më rendite. Rendite janë Basha apo Berisha. Kjo është kriza dhe kjo është fatkesia Partisë Demokratike. Kur nisi kjo krizë, zotë Alizoti? Kjo ka kohë që ka nisur. Sot ishte shpërthimi. Kur nisi degradimi Partisë Demokratike, nëse ne mund ta konsiderojmë situatën të degraduar tashmë? Shiko, unë kam menduar dhe kam pretenduar që brenda këtyre njerëzve që demokratët ju kanë dhënë shumë, do kishte një moment reflektimi për të shpëtuar këtë skenë. Por unë shoh këtu një dhe vetë deklaratat e sot me shikoj që sidomos shikoj zotrin aktual, sepse quaj asmë kryetar. Shikoj Bashën sot, është jashtë çdo lloj sfere, jashtë çdo lloj koncepti politik. Në sytë e mi, ajo që ndodhi sot në PD, shikojni, para 3 ditësh, barova dhe më pyesni, ka pasur një roje cili unë nuk e dija, ishte i burgosur politik, një burrë shumë i ëmbël. 10 vjet në PD për një rrogë më të ultën, vetëm për dinjitet iku. Iku mos të përfshinte në këtë turp ose në këtë përleshje ndërmjet demokratëve. U largua. Partia Demokratike ka nevojë për dinjitet. Partia Demokratike ka nevojë për alternativë. Partia Demokratike duhet t'i flasë të rive, duhet t'i flasë njerëzve. Partia Demokratike nuk vuan për një dy individ. Kjo parti ka shumë energji. Berisha që unë e kam dashur dhe vazhdoj ta dua, ka një histori të madhe demokratike. Duhet të kontribuojë në demokratizimin e Partisë Demokratike, të gjejë mënyrat. Kështu kjo nuk shkon më. Kurse Bashën, unë nuk e kuptoj më çfarë vazhdon më Bashë aty në parti. Pra sot po flas çfarë ndjej. Pas që unë nuk kuptoj çfarë bën më. Pas asaj që ka ndodhur. Pas hyrjes së policisë së Ramës, policisë së krimit i themi, në Partinë Demokratike, sot politikisht ka përfunduar gjithçka në Partinë Demokratike. Futja. Imagjinoni, unë se kam parë në 30 vjet sa jam un demokrat që në moshën që kam votuar për herë të parë, unë s'kam parë ndonjë policinë për Partinë Demokratike.
Ky fakt I policisë, mua si demokrat, më shqetëson dhe më irriton në mënyrë të tmerrshme. Pra unë dua të shkoj tek BD-ja dhe unë shikoj policinë, policinë e Edi Ramës, policinë e Edi Ramës. Në Shqipëri policia është e kryeministrit. Nuk është e shtetit ligjor. Shteti shqiptar nuk është shteti I drejtës. Juve, kjo policia është e Edi Ramës, dhe faktikisht kryeminist, më fani, kryetari I Partisë Demokratike Basha shpesher e ka akuzuar policinë si të lidhur me krimin, e kemi ndjekur gjithmonë deklaratat e tij, por sot kishte atë polici. Dhe ajo që më bëri përshtypje në deklaratën që bëri përshtyp në orën 18:00 zoti Basha, është se ka bashkuar ose I ka futur në një linjë Bashën, më fali Berishën dhe Ramën. I ka bërë bashkëpunëtor. Zonj, më fal që depres, unë me këtë deklaratë nuk e dëgjoj më fare. Sepse unë kam një, besoj që ja leve vetës të kemi një logikë kaq të ftohtë politike të kuptoj këtë gjë mizerabël që po ndodhet aty. Këto fjalime këtu me pa sens politik, pa logjik, që vetëm agravojnë situatën, unë nuk I dëgjoj më fare. Kjo sot duhet kishte një reflektim të mirë fill. Por ju thoni se aty është policia e Ramës, ju mendoni se ka një bashkëpunim Rama Basha? Unë nuk merrem fare me këto, unë them çfarpash. Policia ishte policia sot në Shqipëri dhe 30 vjet ka qenë gjithmonë në kryeminist. Edhe dje ka qenë Berishës, po. Sot është Ramës. Shqipëria nuk është Suedi, Shqipëria nuk është Gjermani. Shqipëria ende nuk ka ndërtuar shtetin e së drejtës. Në Shqipëri policia është e pushtetit. Dhe është turp që ministri I brendshëm të deklarojë mbi një forcë që lindi nga ideja e antikomunizmit, që lindi nga ideja e lirisë, të degradojë në këtë forcë, të rrethohet në forca speciale për të njëjtë njëri kryetar. Por çfarë duhet, çfarë duhet vula më PD? Çfarë mund vlej vula PD-s? Kur PD ka gaz, çfarë vlen ajo? Por çfarë se në fund fundit njeriu si qenie ka një dinjitet, ka një vlerë. Por çfarë I duhet Bashës vulëm aty? Çfarë vlen më ajo? Edhe për çfarë I duhet Berishës ta marrim? Unë mendoj që këta janë pase. Këta janë pjesë e problemit. Këta duhet të mendojnë si njerëz që kanë ju ka dhënë PD-ja dhe me vlerat që kanë PD. Duhet të kontribuojnë në zgjidhjen e krizës. Duhet të zgjidhin krizën urgjentisht. Si ndryshe do të thotë kriza. Në pikën që jemi ku duket se të dy janë nuk tërhiqen, nuk lëshojnë pe deklaratat e tyre kemi ndjekur, situata është e agravuar, është e tensionuar, është në pikën më kritike Partia Demokratike. S'ka më, është. Si është e ardhmja e Partisë Demokratike? A ka më shpresë të ringrihet? Partia Demokratike për mua në këtë situatë është nuk ka të ardhmë. Partia Demokratike duhet urgjentisht. Demokratat, grupi parlamentar të mblidhet, të bëj dy palët, të ulin tavolinë, nëse do ta ketë këtë fuqi. Pra ata demokratë duhet të kenë kurajë të flasin sot, ata deputetë që janë duhet të flasin çfarë ndjejnë. Nuk duhet t'i thonë më biseda në tavolina, po duhet t'i thonë zotit Berisha, i cili mendoj që e ka një sens. Sepse edhe mosha, unë mendoj që ai ka një sens pranimi. Ai do ta përmirësoj PD-n. T'i thonë dhe zotit Basha që të ulen tavolinë dhe të krijojë një kusht që Partia Demokratike të prodhojë diçka të re. Këta dy individ nuk prodhojnë më gjë të re. Këta janë pjesë e problemit. Basha për mua nuk prodhon më gjë. Ky akt e fundosi Bashën sot. E fundosi në sytë e mi përfundimisht. Unë kam ndërtuar gjithë këto pa folur, por e fundosi përfundimisht, sepse një kryetar partie, kushdo qofshin njerëzit, unë sot kam parë njerëz nga Berati të cilët kanë qenë me mua në fushat. Po unë po flas për njerëz të mirë. Dhe ishin aty sot. Po kanë qenë aty. Dhe kanë qenë problemi sepse kemi dy persona, Basha Berisha që janë në dy skajt dhe kanë mbështetësit e tyre. Shikoni, tani unë e di këtë gjë që më thoni ju. Unë përpiqem, po të them atë që ndjej, që kjo Parti Demokratike në këtë fazë kritike duhet gjej energjinë të gjej të krijoj mundësinë që demokratët të bashkohen. Mos përdoren mish për top. Grupi parlamentar të mblidhet i treti dhe të detyroj edhe të dyja palët nëse do ta gjej këtë fuqi, të bëhet kurajoze, mos presi kush do fitoj e ti bashkangjitet. Kush duhet të ulë të dy palët? Vet, nuk do të ulë vet. Pra duhet që Partia Demokratike të prodhojë energji vet. Mos të presi atë që thamë nga kryetari, mos të presi nga Basha dhe nga Berisha. Mos të presim më, grupi parlamentar duhet të jetë institucional, duhet të marrë rolin e vet, duhet të dali, sepse nuk ka ndodhur në parti kjo, sepse deputetët ditë ka caktuar kryetari, duhet të marrë rolin sepse partia e vet po bëhet qesharake. Sot ka pasur një shfaqje të turpshme te demokratët, në gjithë Shqipërinë. Aty mungonte vetëm zifti. Nëse keni parë do filmat mesjet, kur ngjiteshin dhe gjithë zifti. Aty vetëm zifti edhe. Pra duhet të ndodhi kjo gjë. Ktu duhet të ndodhi që forcat racionale, jo emocionale, të ulen, sepse të dyja palët kanë hyrë në një front shumë të thellë konfliktimi. Të dyja palët nuk ndalen. Unë kur dëgjova, a mund ta shihni ju si zgjidhje një forcë së re politike? Jo, unë dua. Apo një të tretë brenda Partisë Demokratike veç Bashës dhe Berishës për të përqetësuar situatën? Unë dua që PD-ja në vetvete të ekzistojë si logo, sepse logo saj ka një histori të madhe. Por jo me lider Bashën, thonë, dhe jo me lider Berishën. Po jo se po e them unë, kjo krizë vjen sepse ata të dy përplasen. Unë mendoj që duhet të dalë një lider i tretë? Unë mendoj që nuk është punë lideri kjo.
Kjo unë mendoj që PD-s i duhet. Po dikush duhet ta drejtojë. Jo, jo, nuk jam për këtë dikush sot. Unë jam për një alternativë dhe për një frym në PD. Nuk jam më për figurën e kryetarit që bën mrekullira. Jo. Nuk jam për partinë e Enverit, që kryetari është pranari i partisë. Dhe kryetari di të gjitha dhe kryetari ka deputetë dhe njerëz si skenar, i ka si figurant. Nuk jam për këtë gjë. Unë jam për një parti serioze, për njerëz që kanë vlerën PD të mblidhen, edhe Berisha që unë me shpirt jam afër Berishës, ta them sigurisht këtë gjë, që ka vlerën PD. Të jetë historiku ti, të kontribuoj në këtë gjë, po ashtu të kontribuoj edhe Basha. Por ata të dy sot janë kthyer pjesë e problemit. Nuk janë pjesë zgjidhje. Pse mungoi dialogu mes të dyve? Pse nuk u ulën në një tryezë? Kur ju thoni që ka të tjerë në grupin parlamentar që kanë të njëjtën linjë mendimi. Ata duhet të jenë unë. Dua të them që ka pasur koleg ju personalisht keni folur me Bashën ose me Berishën që këto propozime ju a thonit? Unë kam folur me Majsa ka mundur që kjo gjë situatë nuk shkon më. Kaq. Unë mendoj që arsyen politike të dy individët e kanë të madhe, por ata po lën Shqipërinë pa opozitë. Dhe lënia e Shqipërisë pa opozitë do bëjë Edramën një autokrat i cili sot ka filluar të ndihet në komoditetin më të madh. Dhe kjo rrezikon Shqipërinë. Pra kjo rrezikon shumë Shqipërinë, sepse siç e pat sot, unë mendoj që Berisha ka më shumë akses te demokratët. Është një figurë e ëmbël e demokratëve, është historiku i PD-s. Unë kur s'kam folur kundër Berishës dhe kur nuk do flas kundër Berishës keq, sepse është historiku i jetës time. Është historiku kur unë kam shkuar të votoj, kam parë dhe unë po flas me emocion sot. Kam parë PD sa li Berisha, nuk flas dot keq kundër sa li Berishës. Por unë e kërkoj që ai të suportoj të demokratizoj Partinë Demokratike. Partia Demokratike sot ka hyrë në një krizë të madhe. Nuk duhet të jetë më luftë individuale për të vënë dinjitetin Berisha apo Basha. Edhe Basha është produkti Berishës. Pra e gjithë kjo parti sot është produkti i Sali Berishës. Vetë ai dhe gjithë ata duhet gjen mundësinë që PD-ja të ringrihet si grup parlamentar, njerëz që janë bërë deputet, mos të bën deputet për një rrok. Dalin vin këtu, shkojnë atje dhe të flasin çfarë mendojnë. Mendoj që sot është momenti për çdo demokrat i cili hesht duhet të flasë. Duhet të flasë fuqishëm, duhet t'ja kërkojë edhe Berishës të ta takojë, po t'ja kërkojë edhe Bashës që këtë lloj përplasjesh mesjetare. Pastaj mos harroni që PD-ja është antare e partive të djathtë popullore. E imagjinoni ju këtë skenar në një parti të djathtë popullore? E keni imagjinuar ndonjëherë që t'i vjen një bunker atomik Partisë Demokratike, Partisë CDU-s apo Partisë Djathtë Italiane apo kudo? Ku ka kështu skenash? Ka kështu skenash në Kosovë? Unë nuk e di ka dhe në Afrikë, në 30 vjetë në Shqipëri s'ka pasur. Pra ndaj dhe unë brenda vetës shpërfej duke e thënë. Dhe sinqerisht nuk më interesojnë fare figurët e politikës. Mua më interesojnë Partia Demokratike, e cila lindi nga një ëndër e madhe dhe po përfundon të njerës të vegjel. Partia Demokratike sot është këthyrë në tragedi. Ajo që ne pamë sot, ajo që pash unë sot dhe që farë ndje unë sot, është të turpshë. Ajo është të turpshë. Të vi policia e Ed Ramës deri te Kangjëllat. E kuptoj. Megjithëse ju përmendët pak edhe Partitë Popullore Europiane, që e shikoni si diçka që është kjo situatë pa diskutim është pa precedent. Të dy palët, pra Basha dhe Berisha, flasin për reagime që vinë nga Partitë Popullore Europiane. Ju keni informacion për një lëvizje ose një reagim të Partitë Popullore Europiane? Si e shohin ata? Nuk ka nevojë sepse nuk ka kur e shohim ne si shqiptar që jemi aty. Megjithatë çfarë reagimi vjen nga Partia Popullore Europiane sa i përket kësaj situate? Për mua rëndësi ka çfarë reagimi kemi si shqiptar pasaj europianët, se ne jemi mësuar ndonjëherë me respekt. Ka një farë influencë ndërkombëtare. Jo, unë kam këtë bindje. Unë jam shqiptar, unë jetoj në Shqipëri, unë ju shumë të ne jetojmë këtu. Dhe ne atë që pam nuk na pëlqen. Pas nesh vinë europianët, amerikanët, ndërkombëtarët. Jeta jonë, fëmijët tanë, investimi jonë është këtu. Dhe ne nuk e duam këtë lloj mizerabiliteti. Ama një model për ndimor duhet të ndjekim. Partia Europiane nuk është parti para 1000 vjetësh. Nuk është parti me gaz. Nëse demokratët duan ty, lëty. Qa problemi ka? Dhe kjo nuk do të vinde këtu. Kriza duhet diskutuar në kryesi, në këshill, të diskutohet. Berisha është njëri që ka ndjekës politik, duhet diskutuar me zotin Berisha. Duhet ullur me tjerët, ne nuk kemi diskutuar. Unë e kam thënë këtë gjë në kryesi dhe u mërzit të gjithë. Që thash, zotri, hajde të diskutojmë. Si të zgjidhim krizën, ne jemi një institucion parti. Dhe ne duke mos diskutuar, nuk ka krizë, anti-amerikan, anti-gjerman, anti-europian, dhe sot shpërtheu flaka. Pra po e lejnë presionin të rritet, presionin të shpërthej. Pra ndaj janë negociatat, pra ndaj bota diskuton, pra ndaj ka institucione, pra ndaj ka tavolina, ku palët politike diskutojnë. Në një parti politike,
që hynë policia. Përse mungoj vullneti për të ullur një tryez? Sepse a është vetëm interesi për të marrë drejtimin e partisë demokratike, apo ka diçka tjetër më shumë se sa thjesht drejtimi i partisë demokratike që fshihet në këtë betejë mes palëve? Unë nuk e di këtë se fshihet mes palëve, unë di që palët në këtë situatë janë gabim edhe duhet gjeni një zgjedhje. Kush fitoi dhe kush humbi sot? Ishte një betejë. Humbi PD-ja në këtë pikë. Unë nuk më intereson fare kush ka fituar, kush ka humbur, kjo le të ngjelet analistëve. Unë si demokrat shikoj partinë time dhe kam folur sot si asnjëherë mbas edhe demokratëve dhe ndjekësve dhe militantëve që janë ndjerë keq, urkojnë ndjes, por unë fola çfarë ndjej, unë them çfarë ndjej dhe Partia Demokratike, partia ime dhe shumë miqve të mi demokratëve, opozita e shqiptarëve është në ditën e keqe më të madhe. Ne nuk do presim sa të rritet politikisht të Zoti Bashë. Nuk e presim dot. Nuk e presim dot. Ne duam një zgjidhje që ne dhe gjithë shqiptarët, edhe ai të ulet me Zotin Berisha. Berisha është një figurë e madhe politike që i ka dhënë PD-s. Duhet ulen dhe të hartojnë plane si të dalin nga kjo krizë. Nuk mund thuash unë nuk njoh Berishën dhe Berisha nuk njoh Bashën. Ç'është kjo? Ç'është kuptimi kjo? Pra, do rifillojmë prapë nesër të bëjmë një gjë. Nëse nuk arrin të ulen një tryezë Partia Demokratike, çfarë ndodh më pas me to? Partia Demokratike do shkojë ku të dyja palët do luftojnë kush do marrë më shumë demokrat. Njëri do thotë që ti je shoku Ramës, tjetri do thotë që ti je miku Ramës. Dhe Partia Demokratike vet asgjësohet. Vet asgjësohet. Nuk ndodh gjë tjetër në Partinë Demokratike. Vet asgjësohet. Dhe sot filloi vet asgjësimi i saj. Duhet forcat racionale. Sot duhet racio, sot duhet arsye, nuk duhet emocion. Që demokratët të mblidhen, të thonë ato që ndjejnë, të vinë dhe thonë të gjithëve që nuk është pronë asnjëri të Partisë Demokratike. Partia Demokratike është pronë e votuesve të saj, e elektoratit të saj. Të jeni të sigurt, unë mendoj që ata që e votuan 600.000 sot do ta votojnë vetëm 100.000. Të kurrja. Po pse? Ajo që ndodhi sot, tani të marrësh demokratët, të marrësh prokurorinë, ti fusësh në një parti politike. Unë personalisht nuk do doja kur t'ishe kryetare se partije, ku t'vinte policia e dramës, kur përdore i gaz, e ku t'aveja derën e hekurit që mos synin as raketat e Amerikanve, unë nuk e doja atë partije. Partia Demokratike është, sidomos e djatha, politika në demokraci funksionon në tavolin. Po e humbe tavolinën, i ke humbe gjithë shka. Nëse citoj me që unë i kam qefti, citoj ta filozofët, një nga studiuset e dhunës, nëse një forcë politike arrin në dhunë, ajo ka humbur forcën e saj. Kjo është situata për Zoti Alizoti, unë të falenderoj për bisedën. Faleminderit juve.